Apo të dyja bashk. Me Vodafone My Dream, këtë verë është shumë e thjeshtë të realizosh një ëndër. Mjafton një rimbushje 500 lekë dhe bëheni më një herë pjesë e shorteut më të madh për të fituar një nga 10 Fiat 500 çdo javë dhe një super apartament në zonën më të preferuar të Tiranës. Vodafone, power to you.